Përshëndetje, po nisni Virtual World, unë jam Jeta Kasemi. Do të shohim së bashku çfarë po diskutohet në botën virtuale. Një ngjarje e cila ka ndodhur pak pas mesnatës së 26 marsit në qytetin e Beratit, ku 3 16 vjeçar kanë sulmuar një 17 vjeçar. Një ngjarje e rëndë e cila ka iniciuar në një përplasje verbale në rrjetet sociale mes të rinjve e që më pas ka përshkallëzuar në një përplasje fizike ku 17 vjeçari ka marrë plak të shumta dhe lëndime, si pasoi edhe përplasjes me 3 16 vjeçar. Një ngjarje e cila është raportuar, ndërkohë bëhet fjalë për shoqërimin e 12 shtetasve mes tyre tre autorëve, menaxheri i biznesit dhe disa klientë që u pyetën për konfliktin të ndodhur në një piceri në qytetin e Beratit ku punonte si kamerier dhe 17 vjeçari i plagosur. Sipas burimeve policore në vend ngjarje adoleshentët kanë goditur me grushta dhe me karrike 17 vjeçarin në vendin ku ai punonte. Mësohet se për zbardhjen e ngjarjes janë sekuestruar nga policia kamerat e sigurisë së biznesit dhe i plagosuri është transportuar drejt spitalit të Beratit ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Por shumë larg nga Shqipëria, në shtetin e Floridas, guvernatori Ron DeSantis ka miratuar një projekt ligji, i cili ndalon përdorimin e rrjeteve sociale nga të mitur nën moshën 14 vjeçare. Rikutojmë se debatet ka qenë të shumta për sa i përket një projekt ligji që do të ndalonte përdorimin e rrjeteve sociale nga adoleshent të mitur nën moshën 16 vjeç. Por në fakt ky projekt ligj nuk e ka marrë pëlqimin e guvernatorit Ron DeSantis, i cili së fundmi ka miratuar ditën e hënë ka miratuar edhe këtë projekt ligj të fundit për shtetin amerikan të Floridas. Ndërkohë për të verifikuar moshën e përdoruesve, ligji i cili do të hyjë në fuqi më 1 janar 2025 do t'u kërkojë kompanive të mediave sociale të mbajë anonime dhe të mbrojë informacionet personale të përdoruesve dhe gjithashtu detyron kompanitë e mediave sociale të heqin llogaritë ekzistuese për fëmijët dhe u lejon prindërve që të kërkojnë mbylljen e llogarive të fëmijëve të tyre. Ndërkohë për sa i përket deklaratave të DeSantis, ai ka shprehur se interneti është bërë një rrugicë e errët për fëmijët tan, ku grabiqaret i synojnë dhe mediat e rrezikshme sociale çojnë në nivele më të larta të depresionit, vetëdëmtimit dhe madje edhe vetvrasjes. Ligji gjithashtu ka të ngjarë përballet me një sfidë ligjore të ngjashme me ato të paraqitura kundër shteteve të tjera që kanë miratuar rregullorin e mediave sociale. Kompanitë të tilla si Meta, e cila ka në pronësi Facebook dhe Instagram, kanë kundërshtuar publikisht legjislacionin e Floridas. Një tjetër problematikë ka të bëjë pikërisht edhe me identifikimin e të miturve të cilët do të përdorin rrjetet sociale. Është kërkuar në fakt që një palë e tretë të mund edhe të bëjë verifikimin nëse personi që krijon një llogari në një rrjet social ka moshën e duhur apo jo për ta përdorur atë. Ndërkohë, do të flasim për një ngjarje të fundit. Bëhet fjalë për bastisjen nga FBI-a dhe nga agjentët e hetimeve federale të sigurisë kombëtare amerikane kundrejt shtëpive të biznesmenit reperit të njohur amerikan Sean Diddy Combs, i njohur ndryshe edhe si Puff Daddy, i cili prej muajsh tashmë në fakt është akuzuar për ngjarje të ndryshme, por së fundmi ai është shtëpitë e tij në Los Angeles dhe Miami janë kontrolluar të hënën nga agjentët e hetimeve federale të sigurisë kombëtare dhe organet të tjera të zbatimit të ligjit si pjesë e një hetimi të vazhdueshëm të trafikimit seksual nga autoritetet federale në New York. Nuk është e qartë nëse Combs ishte objektivi i hetimit, por shtëpitë e tij u kontrolluan si pasojë dhe si vazhdimsi e këtij hetimi të jetë madh. Ndërkohë, ka pasur disa padi për sulme seksuale kundër Combs në muajt e fundit. Rikujtojmë se në muajin shkurt një producent muzikor ngriti një padi duke pretenduar se Combs e ka detyruar të kryejë marrëdhënie seksuale me punonjë seksi. Ndërkohë, ish partnerja e tij, këngëtarja e muzikës R&B Kesie, ka akuzuar, ka hedhur në gjyq Sean Diddy Combs për këto akuza, abuzim seksual, përfshirë për dhunim dhe gjithashtu ai e ka detyruar atë të kryejë marrëdhënie me punonjë seksi meshkuj dhe i filmonte. Një ngjarje skandaloze e cila në fakt është raportuar dhe nga mediat ndërkombëtare për sa i përket marrëdhënies së reperit Sean Diddy Combs dhe partneres së tij Kesi dhe së fundmi siç shihen edhe nga këto pamjet tregohen në fakt se si agjentët e hetimit të sigurisë kombëtare kanë bastisur shtëpinë e tij në Los Angeles dhe Miami. Për të vijuar me të tjera informacione do të flasim në fakt për një dokumentar me 4 episode i cili ka marrë vëmendje në të gjitha mediat sociale në botën virtuale Quiet on the Set. Qetësi në setin e xhirimit, që ka të bëjë pikërisht me çfarë ndodhte kur xhiroheshin serialet hitet ndërkombëtare të Nickelodeon,
kompania Nickelodeon ka prodhuar prej vitesh programacion për të mitur, për fëmijë, ndërkohë që ky dokumentar me 4 seri, I cili ka dalë në transmetim të dielën e kaluar, ka marrë shumë bujë dhe seriali detajon akuzat për abuzim dhe sjellje toksike prapa skenave në disa prej atyre shfaqjeve hit të Nickelodeon, të cilat drejtoheshin në fakt edhe nga producenti dhe skenaristi I njohur Dan Schneider. Një nga zbulimet ka të bëjë edhe me yllin e serialit Drake and Josh, bëhet fjalë për Drake Bell, I cili ka përjetuar abuzim nga një trajner zëri I quajtur Brian Peck. Drake Bell ka folur për të parë për abuzimin nga stafi. Ai tregon detaje rreth abuzimit që Brian Peck për muaj të tërë ka kryer kundrejt tij kur ishte vetëm 15 vjeç, ndërkohë që Peck u dënua me 16 muaj burg dhe u regjistrua si shkelës seksual në vitin 2004, por gjykata e mbajti emrin e Drake Bell në atë kohë minoren anonim. Ndërkohë, vet producenti dhe skenaristi I krijuesi I disa prej serialeve hit të Nickelodeon, Dan Schneider akuzohet për keq trajtim të grave punojse dhe fëmijëve të cilët ishin pjesë si aktor në këto seriale. Ai tremte, I poshtëronte antarët e setit dhe aktorët e rinj dhe gjithashtu filmonte video nga prapa skenat në të cilën pushtonte hapësirën personale të aktorëve dhe I bënte ata të ndiheshin në mënyrë të pakëndshme, ndërkohë që gjithashtu shfaqjet e krijuara nga Dan Schneider akuzohen për seksualizim të fëmijëve aktorë në to. Disa të intervistuar në këtë dokumentar me 4 pjesë u shfaqën kundër asaj që konsideroheshin si shaka të cilat shpeshherë në fakt dukeshin edhe shumë sugjestive. Prindër dhe aktorët fëmijëve shprehën frikën e tyre nga hakmarrja në këtë dokumentar të publikuar ditën e diel, ndërkohë që Schneider, sipas edhe prindërve, e bënte shumë të qartë se kush ishte aktori I tij preferuar dhe kishte një qëndrim ndryshe kundrejt tyre. Këto janë disa nga shumë detaje të cilat kanë dalë nga dokumentari Quiet on the Set, që tregon në fakt edhe jetën që shumë të rinj dhe minoren teksa shihnin serialet e Nickelodeon e shihnin si glamuroze dhe të jashtëzakonshme, teksa në fakt fëmijët preknin edhe botën e yjeve, por që në fakt kishte një anë të errët tashmë të bërë publike nëpërmjet këtyre 4 episodeve të këtij dokumentari. Ndërkohë, për të folur për disa informacionet të cilat në fakt na vinë nga Shqipëria, është Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Igliasani, I cili u prit në Selinë e Shenjtë në një audiencë private nga Papa Francesku. Ministri Asani, në emër të qeverisë të shtetit shqiptar, vlerësoi përpjekjet e atit të shenjtë të Kishës Katolike për të ruajtur paqen, stabilitetin dhe harmoninë midis komuniteteve fetare, kombeve dhe popujve në botë. Në takim me Papa Francescun, u vlerësua harmonia fetare në Shqipëri si një model shumë I mirë për gjithë rajonin dhe jo vetëm. Një tjetër dukuri e cila është bërë tejet bombastike dhe buj në media sociale ka të bëjë me krijimin e librave nga inteligjenca artificiale. E në fakt, vetë Sam Altman, drejtuesi ekzekutiv I kompanisë OpenAI, e cila ka edhe ChatGPT në pronësi, ka shprehur se brenda 5 vitesh çdo gjë do të prekej në fakt nga inteligjenca artificiale. Por pak dinim ne se në këto markete digjitale, siç është Amazon, do të shfaqeshin libra të cilat janë krijuar totalisht nga inteligjenca artificiale me autor fiktiv. E në fakt edhe Amazon, patjetër që ka kthyer edhe një përgjigje përsa I përket këtyre librave përmbajtje cilëve është krijuar nga inteligjenca artificiale, ka shprehur se përgjegjësia I takon autorit të verifikojë që gjithë përmbajtje krijuar nga inteligjenca artificiale dhe ose ndihmuar nga inteligjenca artificiale u përmbajtë të gjitha udhëzimeve të përmbajtjes, duke përfshirë respektimin të gjitha të drejtave të pronësisë intelektuale të zbatueshme, por në fakt njerëzit kanë ngritur shqetësime pasi tashmë ekzistojnë siç shohim në ekran edhe websajte ku vetëm nëpërmjet një paragrafi apo disa tokë fjalësh mund të shkruash një libër të tërë dhe ta nxjerrësh në shitje. Në Amazon ka qenë një gazetar I cili së fundmi ka treguar dhe historinë e tij në Twitter, ku pas si prindrit e tij I dhuruan një libër gatimi, ai pasi diçka nuk shkonte. Ky libër nuk ishte I mirë fillt, nuk duke se ishte shkruar vërtet nga dikush dhe përmbajtja e saj ishte problematike. Dhe e bëri të ditur në X se në fakt bëhej fjalë për një libër I cili ishte krijuar nga inteligjenca artificiale dhe prindrit e tij ishin gënjur teksa I kishin bler atë. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund na gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, Instagram, YouTube me emrin ABC News Albania dhe ju ftoj të na ndiqni në webfaqen tonë abcnews.al, gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105.1. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim. Je bëhet. Nuk gada.